Policia e Tiranës ka bërë me dije se për protestën e bërë nga banorët e Astirit mbrëmjen e djeshme ku bllokua rruga, janë arrestuar 10 persona, mes tyre dhe ish deputeti i Partisë Demokratike Clevis Balliu. Policia ka shoqëruar mbrëmjen e djeshme 15 persona në zonën e Unazës së Re, të cilët 10 prej tyre janë arrestuar në flagrant. Personat u arrestuan për organizimin e zhvillimit dhe tubimeve të palishme dhe kanë penguar qarkullimin e mjeteve të transportit rrugor në të dyja drejtimet e rrugës duke kundërshtuar dhe mos u bindur thirrjeve të policisë për të liruar rrugën. Me ndryshimin e kodit penal që ka hyrë në fuqi, mbi 10 arrestuarit rëndojnë akuzat për veprat penale, organizimi, pjesëmarrja, grumbullimi dhe manifestime të palishme, pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit, prishja e rendit dhe qetësisë publike, kundërshtimi i punonjësit të policisë së rendit publik dhe mosbindja ndaj urdhrit të punonjësit të policisë së rendit publik. Të arrestuarit janë Clevis Balliu, Kujtim Ylli, Bajram Noka, Bernard Nizha, Sefat Maksuti, Rushdi, Maqinaj, Artan, Muçmata, Dritan Noku, Andi Shara, ndërsa nën hetimi janë Gojart Duro, Tomor Noku, Ervis Hysmeli, Arten Bushi dhe Çoban Murataj. Sipas policisë, po vijon puna edhe për identifikimin dhe kapjen e disa personave të tjerë që bllokuan rrugën. Policia thekson ndër të tjera se në rrugën Teodor Keko, në zonën e Unazës së Re, kanë organizuar e zhvilluar një tubim të palishëm dhe kanë penguar qarkullimin e mjeteve të transportit rrugor në të dyja drejtimet e rrugës, duke kundërshtuar dhe mos u bindur thirrjeve të policisë për të liruar rrugën. Me ndryshimet e reja në kodin penal, bllokimi i rrugëve duke penguar lëvizjen e lirë të automjeteve është vepër penale dhe dënohet me burg. Policia e shtetit u bën thirrje qytetarëve të mos bien prek keq përdorimeve, por të protestojnë në mënyrë të lishme dhe në vende ku nuk pengohet qarkullimi i automjeteve.